Mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizioni 21. Bashkimi Evropian tha se deklaratat për ndryshimin e mundshëm të rrjedhës së lumit Tiber, si dhe veprimet që nuk I shërbejnë normalizimit marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duhet të shmangen. Sipas dhënësës së Komisionit Evropian, Anita Hiper, përparimi në normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi mund të arrihet vetëm përmes dialogut. Deklarata e presidentit të Serbisë për ndryshimin e rrjedhës së lumit Tiber, e cila në Kosovë u cilësua si kërcënuese dhe shoviniste, për çka u kërkua edhe reagim ndërkombëtar, ngjalli edhe kritikat e Bashkimit Evropian, e cila konsideron të dëmshme deklaratat që nuk I shërbejnë normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe sa ato duhet shmangur. Zëdhënësja e Komisionit Evropian, Anita Hiper, indirekt ja rikujtoi Serbisë se parakush për integrim në Bashkimin Evropian ka normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. So I will start with the main issue at hand. Do të nisi me çështjen kryesore. Ajo është deklarata e bërë, përfshirë ajo për ndryshimin e rrjedhës së lumit. Këto veprime nuk mbështetin qëllimin për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo mund të bëhet vetëm përmes dialogut. Po ashtu rikujtojmë se progresi në dialog mes Beogradit dhe Prishtinës është parakusht për avancim në rrugtimin evropian. Belgrade and Pristina is a prerequisite for either side to progress on the European path. Në këtë konferencë, zyrtarët e Bashkimit Evropian nuk pranuan të përgjigjen nëse do të ketë kushtëzime apo pasoja për Serbinë, konkretisht për deklaratën e presidentit Vučić, se po shqyrton mundësinë e ndryshimit të rrjedhës së Ibrit, duke lidhur këtë me rënimin e shtëpive dhe vilave të serbëve pranë liçenit të Ojmanit, në veri të Kosovës. Përveç reagimeve të ashpra, kjo ide shkaktoi përplasje publike ndërmjet zyrtarëve të Shqipërisë dhe Serbisë. Kryeministri Edi Rama tha se çështja ka të bëjë me ujëra ndërkufitare dhe parimet e së drejtës ndërkombëtare. Serbia është plotësisht e lirë të menaxhojë burimet brenda jurisdiksionit të saj. Ajo që nuk mund të argumentojë në mënyrë të arsyeshme është se pasojat e mundshme për një vend tjetër ndalen në mënyrë magjike në kufirin serb. Në fund të fundit, kjo është arsyeja pse ekziston ligji ndërkombëtar I ujit. Rikujtojmë se javëve të fundit pati zhvillime të shumta në veri të vendit, që nga rënimi I shtëpive dhe vilave të serbëve pranë liçenit të Ojmanit, deri tek gjetja e disa mbetjeve mortore në Zubin Potok, që dyshohet se u përkasin qytetarëve shqiptar të zhdukur gjatë luftës. Megjithatë, situata e sigurisë në veri, sipas zëvendës drejtorit të policisë së Kosovës Veton Elshani, mbetet e qetë. Policia e Kosovës e menaxhon krejt situatën e veri të vendit, I merr çdo informacion, e merr me kujdes. Me po ashtu edhe me rezervë, kështu që besojmë që jemi në një gjendje të mirë që me menaxhu edhe me kontrollu krejt verën e vendit, ndërsa sa I përket veprimeve të tjera apo kërcënimeve të cilat ndodhin, ne duhet të presim që ato të ndodhin në mënyrë që të dimë se si të veprojmë tutje. Po ne konsiderojmë që kemi numër të mjaftueshëm policëve, kemi një partneritet shumë mirë edhe me KFOR-in, kështu që mund ta menaxhojmë situatën e sigurisë në veri të vendit. Kurse njohësi çështjeve të sigurisë Arben Dashivci, deklaratat e presidentit serb I cilëson si pjesë e luftës hibride ndaj Kosovës. Është vetëm një propagandë boshe, pa realizuar si për ujin, si për çka do tjetër, sepse janë qarta marrëveshjet ndërkombëtare ose ndërkufitare mes ujrave, rrjedhja natyrale e ujit nuk devijohet, sepse kalon ashtu natyrshëm dhe kjo është ndërtuar shumë mirë në drejtë ndërkombëtare. Lumi Iber furnizon 7 komuna të Kosovës me ujë, përdoret për ujitje dhe ftojën e termocentraleve në Obiliq, që prodhojnë pjesën më të madhe të energjisë elektrike në vendin tonë, ndërsa në rast të jetësimit të pretendimeve të Serbisë për t'ia ndryshuar rrjedhën, nëse do të kishte pasoja për Kosovën, do të përbënte shkelje të parimeve të së drejtës ndërkombëtare për ujërat ndërkufitare. Shqiptarët dhe serbët në Mitrovic kanë mirëpritur tërheqjen graduale të KFOR-it nga ura mbi lumin Iber, pasi sipas tyre koha është që popujt afrohen dhe të ecin përpara. Në qarqet analitike, tërheqja graduale e KFOR-it vlerësohet si hap pozitiv për të gjithë qytetarët pa dallim. Pas më shumë se 2 dekadash, KFOR-i gradualisht po tërhiqet nga ura kryesore mbi lumin Iber. Sigurim për këtë urë gradualisht po e merr Policia e Kosovës. Ky zhvillim, sipas KFOR-it, erdhi si shkak I përmirësimit të situatës së sigurisë, ndërsa I gjithë procesi do zhvillohet në koordinim me institucionet e Kosovës dhe EULEX-in.
Një ditë pasi KFOR bëri këtë njoftim, të martën mbi orë, u pa vetëm një patrullë karabinierëve italian dhe disa të tjera të policisë së Kosovës. Ndërkohë, KFOR tha se procesi përveç se do të jetë gradual, do të bazohet edhe në varësi të kushteve në terren. Po ashtu, KFOR-i tha se do të vazhdoj të qëndroj i pozicionuar në mënyrë të përshtatshme për t'u përgjigjer çdo zhvillimi të mundshëm në aspektin e sigurisë. KFOR-i do të ruajë një prani të dukshme në Mitrovicën e Jugut dhe të Veriut, si dhe në Veriun e Kosovës, duke vazhduar kontributin e tij për ruajtjen e një mjedisi të sigurt dhe të qëndrueshëm për të gjitha komunitetet. Policia e Kosovës nuk pranoi t'i komentoj këto zhvillime, por për Radio Televizionin 21 tha se tash e 4 vjet ajo ka qenë e pranishme në gjithë territorin e Mitrovicës së Veriut, ndërkohë qytetarët e të dy nacionaliteteve thanë se tash është koha e afrimit. Mendoj që çdo gjë është në rregull, njerëzit duhet që t'i afrohen njëri tjetrit, të shoqërohen, të jetojnë. Pse mos të përkujdesen policia për sigurinë tek ura? Nuk shoh asnjë arsye të mos përkujdesen. KFOR vazhdon të jetë këtu prapë dhe mendoj se çdo gjë do të jetë në rregull. Nuk e di, nuk i kemi parë ato informacione. Ne jemi pensionist, kemi punët tona. Është një polici që asnjë incident nuk e shkakton me civil të nej. I runë se ata, do me thonë, si sërbë, si shqiptar, që plot lëvizje ka edhe natur, sërbët, KFOR-it, gjithve. Edhe këndej ka lëvizje, asnjë incident më i vogël, hiç. Pati që kjo peshe e marrë menë në kësate, unë kom vëzit autobus, do kom këtu. Kjo rrët, nuk ka nevoj që të me. Ura kryesore që lidh Mitrovicën e Jugut me shumicë shqiptare me Mitrovicën e Veriut, me shumicë serbe, ka qenë në vazhdimsi vatër e tensioneve, që nga përfundimi i luftës më 1999, ajo është ruajtur vazhdimisht nga trupat e KFOR-it. Ndërkohë lista serbe, partia më e madhe e serbëve të Kosovës, ka kundërshtuar tërheqjen apo çfarëdo zvogëlimi të pranisë së pjesëtarëve të KFOR-it në urën kryesore mbi lumin Ibër. Në një komunikat për media, kjo parti tha se ka kërkuar takim urgjent me komandantin e KFOR-it për t'i përcjellë, siç thanë, shqetësimet e komunitetit serb në veri dhe për të kërkuar ndaljen e kësaj mase. Në anën tjetër, vendimi i KFOR për tërheqjen graduale u mirëprit nga autoritetet në Kosovë. Ndërkaq, ish ministri i pushtetit lokal, Sadri Ferati, tha se largimi gradual i KFOR-it nga ura është hap pozitiv për të gjithë qytetarët pa dallim. Për shkak të pikërisht aty tensione që kanë ndodhur, kemi një zbrazje, kemi një ikje, kemi një lodhje të komunitetit serb atje. Prandaj, gjitha këto që po bëhet nga ana e Republikës Kosovës, ata duhet i përshëndesin, sepse po krijojnë një ambient për një jetë më të mirë edhe për ata qytetarë, për atë komunitetit serb, me shumicë sikur edhe për gjithë Kosovën. KFOR, përveç tërheqjes graduale mbi urën kryesore të lumit Ibër, ka bërë të ditur se të hënën ka nisur transferimi gradual i përgjegjësisë së sigurisë te policia e Kosovës edhe tek manastiri i Deçanit. Seanca konstituive e Kuvendit Kosovës nuk do të vazhdoj derisa të arrihet një marrëveshje politike, deklaroi Avni Dehari vetëvendosjes në cilësinë e kryesuesit të seancës. Partitë opozitare ndërkaq kundërshtojnë mënyrën se si po zhvillohet procesi, duke akuzuar vetëvendosjen për shkelje të rendit kushtetues. Jemi brenda sallës së Kuvendit, këtu ku do duhej që deputetët të votonin për konstituimin e këtij institucioni. Por edhe 2 ditë pasi ka kaluar afati kushtetues, ende nuk është thirrur vazhdimi i seancës për zgjedhjen e kryetarit të ri të parlamentit. Kryesuesi i seancës konstituive Avni Dehari ka thënë se është e pakuptim të thirrja e seancës konstituive nëse nuk ka marrëveshje politike. Për shkeljet e afatit kushtetues dhe të rregullores së punës së Kuvendit, Dehari vlerëson se nuk ka sanksione. Po do të ishte mirë të respektohen afatet, mirë po desa nuk ka pasoja. Nuk e kam fjalën që s'ka pasoja dhe tash mos i respektojmë ato. Po desa nuk ka pasoja, më mirë është shtrihet do të seanca që gjendet një zgjidhje se sa të mbahet seanca dhe mos sjell kurrë rezultati. Partitë e ish opozitës, PDK, LDK dhe AAK akuzojnë kryesuesin e seancës Avni Dehari për shkelje kushtetuese dhe të rregullores së punës së Kuvendit. Deputeti i PDK-s Përparim Grudaj rikujton Deharit se vitin e kaluar kur vetëvendosja nuk i kishte votat për kryetarin e Kuvendit, mbante rreth 57 seanca, ndërsa tani kur i ka votat nuk e thret një të tillë. Po kjo është totalisht shkelje të kushtetutës, përveç afatit 30 ditor, shkelje edhe afatit 48 ditor për me thirrë seancë. Avni Dehari ka abuzuar Kuvendin e Kosovës krejt vitin e kaluar, duke thirrë seancë as do 48 ditor, po duke propozuar
vetëvendos janë një kandidat për kryetar pa i pas votat. Tash që i kanë votat, nuk propozojnë. Që do të thotë, logjika është bllokimi vitin e kaluar edhe këtë. Deputeti i vetëvendosjes Ilir Kërçeli vlerëson se nuk është shkelur afati kushtetues 30 ditor për konstituimin e kuvendit. Në aktgjykimin që ka nga gjykata kushtetuese në asnjë moment nuk thotë që pas 30 ditësh vendi duhet të shkojë në zgjedhje, po aty shkruhet se brenda 30 ditëve duhet të konstituohet kuvendi. Dhe mendoj se ne jemi brenda afatit kushtetues, për arsyen se para asaj date ne nuk kemi qenë asnjë deputet, sepse nuk kemi arritur të betohemi si deputet të legislaturës së 11. Pas mbledhjes së grupit parlamentar, PDK-ja ka sqaruar 3 pikat kyçe të gjykatës kushtetuese për konstituimin e kuvendit, të cilat sipas tyre Avni Dehari po i shkel. Kushtetuta përcakton se kuvendi duhet të konstituohet brenda 30 ditësh nga certifikimi i rezultateve të zgjedhjeve. Gjykata kushtetuese ka bërë edhe me të qartë, 30 ditë nuk janë vetëm afat për të nisur procesin. Brenda këtij afati kuvendi duhet të konstituohet. Rregulloria e kuvendit përcakton se derisa të përfundojë seanca konstituive me zgjedhjen e kryetarit dhe nënkryetarëve, ndërprerja nuk mund të zgjasë më shumë se 48 orë. Deputeti i PDK-s Përparim Gruda tha se nuk do të lejojnë përmbysjen e rendit kushtetues. Po ne nuk do të rrim duar kryq, nuk do të lëmë jetë pa përdor për me rikthy rendin kushtetues, nuk do të mundet as zoti Kurti as vetëvendosja me përmbys rendin kushtetues të Kosovës. Por deputeti i vetëvendosjes Ilir Kërçeli e sheh më të rëndësishme zgjidhjen e çështjes së presidentit përmes një marrëveshje. Ideja është se opozita u bën thirrje për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit dhe kryesisë së kuvendit, mirë po nuk po deklarohen se pastaj si do të veprojnë për çështjen e presidentit. 7 gushti ishte afati i fundit kushtetues për konstituimin e kuvendit. Shoqata e industrisë së qumshtit të Kosovës ka bërë të ditur se ka nisur padi ndaj ministrit në detyrë të bujqësisë Armend Muja dhe Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë së Kosovës për dëmet që sipas tij u janë shkaktuar qumshtorëve dhe fermerëve vendor. Kryetari i Shoqatës së Industrisë së Qumshtit të Kosovës, Gani Durmishi, akuzoi institucionet përkatëse për dëmet që u kanë shkaktuar nëpërmjet vendimeve të tyre, duke e sjellë sektorin e industrisë së qumshtit në gjendje të rëndë. Jem në telashe të madhe se sektori i industrisë së qumshtit të Kosovës. Fushatën të cilën e ka bërë Ministria e Bujqësisë, po tash i ka ndihmuar edhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Na ka bërë dëm të jashtëzakonshëm të parive riparum neve si industri e qumshtit të Kosovës, njëkohësisht edhe fermerëve të Kosovës. Por ky në kokën veti i qiti do ligje, ne prunë një farë vendimi. Sipas Durmishit, masat kanë prekur edhe eksportin dhe shitjen e produkteve të industrisë vendore të qumshtit. Që të gjitha eksportet e prodhimeve të Kosovës, që janë me ndërhyrje me prejardhe bimore, mund ndërpreje mësë me mujtë me eksportu. Dhe më thonë, edhe eksportin e ka nol, edhe ne ka nol prodhimin, dhe ka qitë inspektorat në për marketet gjithë Kosovën, që mi hjek gjitha produktet prej raftave të marketeve. Dhe më thonë, mi këthy eventualisht me asgjasu, dhe është vendimi tyne. Këto ka qenë shumë e papritën për bizniset tona, dhe na ka bën një dëm jashtëzakonisht madh, na ka dëmtuar edhe me propagandën shumë të madhe që ka bën që gjaja që për Kosovë po prodhohet diçka që është kancerogjene, është e dëmshme për shëndetin, pa një bazë. Durmishi ka bërë të ditur se qumshtorët janë duke evidentuar dhe kalkuluar dëmet e shkaktuara nga tërheqja dhe bllokimi i produkteve në treg, një pjesë e të cilave rrezikon të skadojë afati i përdorimit. Ai paralajmëroi se nëse nuk arrihet një zgjidhje me Ministrinë e Bujqësisë dhe Ministrinë e Tregtisë, punëtorët e industrisë së qumshtit dhe fermerët mund të organizojnë edhe protesta. Në shoqatën e industrisë së qumshtit janë duke përgatitur dokumentacionin dhe argumentet për dëmet që pretendon se u janë shkaktuar kompanive dhe fermerëve vendor për të vazhduar me rrugë ligjore. Edhe Oda Ekonomike e Kosovës e ka kritikuar Ministrinë e Bujqësisë dhe Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës, të cilat sipas tyre po prishin imazhin e prodhimeve vendore të qumshtit.
Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna, tha se vendi është mbytur nga importi, andaj kërkoi me urgjencë që të mos merren veprime që prishin imazhin dhe krijojnë panik te konsumatorët. Është një situatë e pa drejtë që po trajtohen prodhimet tona, prodhimet kosovare, për shkak se kjo është një zinxhir i tërë që përfshin prej fermerit, përpunuesit, prodhuesit, po edhe konsumatorit. Dhe ne gjithmonë kemi kërkuar që prodhimet kosovare të mbështeten, për shkak se edhe ashtu i kemi pak prodhime që prodhojmë Kosovë dhe na ka mbyt importi, dhe nëse i shohim të dhënat zyrtare, shohim që nëse i krahasojna me vitet e mëparshme, për shembull nëse marrim për vitin 2022, shohim që mbi 1 miliard është rrit importi, ndërsa eksporti ka mbet në vlerat e njëjta. Deficiti tregtar për 18.6% në 2022 është kurr në 14.4%. Dhe kërkojmë me urgjencën nga institucionet e vendit, këtë rast nga Agjencioni Veterinës së Ushqimit, po edhe ka Ministria e Bujqësisë, që mos të marrin veprime të cilat e prishin imazhin ose krijojnë të pavërteta ose krijojnë edhe panik te konsumatorët. Ai cilësoi prodhimet vendore si një segment të rëndësishëm ekonomik, duke theksuar se i përkasin standardeve të larta. Produktet e Kosovës prodhohen me standarde më të larta, me cilësinë më të lartë, janë produkte që unë jam dëshmitar dhe them me plot përgjegjësi që ju bojnë konkurrencë dhe produkteve që prodhohen që 100 vjet, jo vetëm në tregun rajonal, po edhe në tregun evropian. Andaj prodhimet tona nuk meritojnë këtë trajtim, kërkojmë që produktet tona të subvencionohen, të mbrohen, po edhe të punohet që t'ju gjenden një treg më i madh. Kështu që këto kanë krijuar me mira vende pune dhe janë një segment shumë i rëndësishëm i degës së zhvillimit ekonomik. Rafuna konsideron se ndalimi i prodhimit të qumshtit do të lërë pa punë mijëra persona dhe do të dëmtojë sidomos fermerët që mund t'i humbasin bagtitë e tyre. Ai theksoi se Kosova ka kapacitet që të eksportojë edhe në tregun evropian, por që AVUK nuk ka ndihmuar në certifikat që të jenë të njohura nga Bashkimi Evropian. Afaristi nga Medvegja, Muarrem Salihu, e ka cilësuar si alarmante gjendjen e krijuar në luginën e Preshevës si pasojë e pasivizimit të adresave të shqiptarëve dhe mungesës së investimeve, duke i shtyrë shqiptarët të largohen nga trojet e tyre. Salihu, i cili jeton e vepron në Itali, por që në vazhdimsi mbështet bashkombasit në Lugin, thot se nëpërmjet pasivizimit të adresave, autoritetet serbe po ua vështirësojnë atyre ushtrimin e të drejtave qytetare dhe po ndikon në zvoglimin e komunitetit shqiptar. Pra nëse adresa ime e përhershme për interesat mia është vendlindja ime, nuk është në diskrecionin e shtetit që ai të vendoset të pasivizojë adresën dhe të lejë dikon të zhveshur nga identiteti, sepse ju e dini që kur një adresi pasifizohet dikuj, i mohohet e drejta për të renovuar dokumenta tjera dhe me humbjen e dokumentave humbni identitetin, pra humbni drejtën për të trashëguar pronën, që është qëllimi final, sepse kjo është një fazë tranzitore. Pastaj humbni të drejtat në punësim dhe në gjitha drejtat që mund t'i gëzoj një qytetar i rëndomt, sepse ligji edhe në Evropë disiplinon çështjen e pronave të cilat nuk kultivohen për një kohë të gjatë, shteti ka drejt të kujdeset për to, duke krijuar një ndërmarrje publike të participuar pra nga organet lokale apo rajonale dhe të mirë t'i merr ato prona në përkujdesje. Salihu e sheh të rënduar edhe gjendjen ekonomike të shqiptarëve në jug të Serbisë, pasi siç thekson, mungesa e investimeve në këto zona ka bërë që të largohen nga vendbanimet e tyre. Gjendja ekonomike është e rënduar maksimalisht, pra shqiptarët jetojnë në zonat më të pazhvilluara në Serbi. Historikisht janë evituar investimet në zona ku banojnë kryesisht shqiptarët. Dhe kjo ka sjellë, do të thonë, kjo ka qenë një element nxitës për t'i stimuluar largimin e tyre nga aty, përveç problemeve tjera, por shqiptarët zakonisht, do të thonë, nuk shquhen për braktisje të trojeve të tyre, ata zakonisht e ruajnë tokën, qoftë edhe në kushte ekstreme, largohen por nuk e shesin. BDI akuzon qeverinë se ka përjashtuar nga spoti shqiptarët dhe momentet kyçe të karakterit multietnik dhe euroatlantik të shtetit, ndërsa zëdhënësi i Vlenit, Driton Sulejmani, tha se nuk e ka parë spotin dhe se do të kërkoj informata për të.
Bashkimi Demokratik për Integrim ka kritikuar spotin e qeverisë për 35 vjetorin e pavarësisë, duke akuzuar atë se paraqet një version ekskluzivisht maqedonas të historisë së shtetit pa përfshirjen e shqiptarëve. Sipas integristëve, përfshirja e figurave të lidhura me ngjarjet e 27 prillit e bën spotin edhe më problematik dhe dëshmon, siç thonë ata, për një politikë përjashtuese të qeverisë. 35 vjetori duhet të tregonte shtetin që kemi ndërtuar bashk, ndërsa qeveria zgjodhi një vizion ku shqiptarët janë të padukshëm, thuhet në reagim. Edhe më shqetësuese është ajo që qeveria ka vendosur ta fshin nga historia në spot nuk ka marrëveshje të orit, dokumentin që i dha fund konfliktit të vitit 2001 dhe vendosi themelet e karakterit multietnik të shtetit, nuk ka antarësim në NATO, një nga rritjet më të mëdha strategjike të vendit, nuk e ka konferencën e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Pra janë fshirë pikërisht momentet historike që transformuan shtetin nga një projekt etnik në një shtet të përbashkët që ankoruar në NATO dhe që hapën rrugën drejt Bashkimit Evropian. I pyetur për këtë, zëdhënësi i Vlenit dhe zëvendësministri i Arsimit Driton Sulejmani tha se nuk e ka parë spotin për 35 vjetorin e pavarësisë dhe nuk është informuar për planifikimin e organizimit. Ta them të drejtën, nuk e kam parë asun spotin dhe nuk di cili është planifikimi i qeverisë lidhe me organizimin që po e përmendni, por do të marrim informata dhe do t'ju njoftojmë patjetër. Një ditë më parë edhe Alianca për Shqiptarët e cilësoi spotin qeveritar si një material një etnik dhe kërkoi tërheqjen e tij, duke kërkuar një version të ri që pasqyron në mënyrë gjithëpërfshirëse edhe kontributin e shqiptarëve. Zgjedhja më e mirë për të ndryshuar klimën politike në Maqedoni sipas kreut të integristëve Ali Ahmeti janë zgjedhjet e parakoshme, të cilat do të mbaheshin vitin e ardhshëm. Nga Vlen po ashtu shprehen të gatshëm për zgjedhje, por konsiderojnë se ato nuk janë të nevojshme. Duke kritikuar Vlenin për hyrje në qeveri pa legjitimitet politik, kreu i BDI-s Ali Ahmeti në emisionin Klik në Radio Televizioni 21 uroi që ky të jetë gabimi i fundit i partive shqiptare që nuk do ta përsërisin në të ardhmen. Zgjidhja më e mirë për Maqedoninë sipas tij janë zgjedhjet e parakoshme vitin e ardhshëm. Të ndryshohet klima, sigurisht ma mërmenja që edhe partia shumicë Maqedonia ka kuptuar që gjërat nuk shkojnë mirë, duhet patur kujdes në përzgjedhjen dhe respektim të shumicës së shqiptarëve, dhe zgjidhja më e mirë do ishte zgjedhjet e parakoshme, nesër me u mbajt. Të gatshëm për zgjedhje, kurdo qofshin ato, shprehen edhe nga partia në pushtet Vlen, por zëdhënësi Driton Sulejmani konsideron se nuk janë të nevojshme. Kjo pasi, siç thoi, duhet ta çojnë mandatin deri në fund, sepse kanë dhënë shumë premtime që duhet t'i realizojnë. Ne jemi të gatshëm, kurdo që mbahen zgjedhjet e parakoshme, të dalim në ato zgjedhje, të kërkojmë besimin e qytetarëve dhe mendoj që do ta marrim besimin e qytetarëve, për arsye se kemi kontribuar në zgjidhjen e shumë problemeve që kanë të bëjnë me qytetarët, mirë po, vlerësojmë se nuk janë të nevojshme zgjedhjet e parakoshme. Edhe kryeministri Hristian Mickoski para 3 javësh tha se kjo qeveri ka mandat deri në vitin 2028, një periudhë në të cilën qytetarët presin përmbushjen e premtimeve të dhëna para zgjedhjeve, por edhe shefi i ekzekutivit shtoi se janë gjithmonë të gatshëm t'i përgjigjen sfidës së zgjedhjeve të parakoshme nëse sfidohen ta bëjnë këtë. Ju falemderit për vëmendje dhe mirupafshim në edicionet e radhës.